Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Efi ka festuar mbrëmje 28 vjetore me një superfest me smish dhe njerëzish të dashur për të. Pjesa më kulminante e mbrëmjes ishte kur Efi i kishin dedikuar një ripunim të këngës së Flori Mumajesit, këngë të cilën ajo pëlqeu shumë. Flori bashkë me miqtë e tij kanë bashkëpunuar për t'i sjellë asaj një version unik të këngës. Kjo ishte dhurata më e bukur për mua. Faleminderit shumë Flori Mumajesi. S'kam fjalë. Lotët folën, shkruan Efi për surprizën e bukur.